Por të Romano shtrihet në veri perëndim të qytetit të Durrësit, rreth 6.5 kilometra larg tij. Ajo zonë ka qenë nga më të frekuentuarat nga pushuesit vendas, ndërkohë që plazhet e pastra të saj kanë qenë të preferuara edhe për peshkatarët dursak. Zona në fjalë ka në fakt 4 dekada që është përfshirë nga një ndotje shkallës së lartë, e shkaktuar nga ndërtimi i uzinës kimike në këtë zonë. Kjo ndotje vjen si pasojë e lëndës kimike Lindan, mbi 1500 tonë ardhur në fund të vitit 1974, që gjendjet në përqindje shumë të larta në tokë, në ujrat sipërfaqësor, në ujin e pusit, në qumështin e lopëve, në gjakun e banorëve e të tjerë. Me gjithë disiplinimin e mbeturinave të ish uzinës kimike në Porto Romano, të njohura për dëmin ekologjik që kanë shkaktuar, sërish janë evidentuar burime të tjera të cilat shkaktojnë ndotjen e mjedisit. Zona më e madhe e cila vazhdon të shpërndaj në eter pluhurat mbytëse, vazhdon të jetë Porto Romano. Mbeturinat e ish kimike, se cila mbart ende lënd helmuese kineze, të viteve 1968-1974, mbeti një rrezik serios për shëndetin e banorve, por ende nuk ka asnjë plan për pastrimin e zonës. Edhe pse ish kimika në Porto Romano ka përfituar disa investime në zbatimin e projekteve çmilitarizuese nga kimikatët, zona vazhdon të jetë kancerogjene në një rreze jo të vogël, e cila edhe sot është e banueshme.